Horoskopi ditor data 22 korik 2024 ju njeve parashikimin astrologjik të ujeve për 12 shenja zodiakale. Për më shumë rasti zhvillim, bëni subscribe në Publial. Shenja e parë zodiakale Dashi. Keni aftësi të rishni admiruesit tuaj ashtu sikur celulet të rishin mbletën. Atëherë njerëzit ju shohin si një person të gjallë dhe pionier në të gjitha drejtimet. Ju jeni të kujdesshëm dhe të parezistueshëm në lidhje me veprimet që mund të ndodhin. Demi. Shtëpia do tjetë parajsa jetës tuaj publike dhe do ndiheni sigurinë në jetën në rëmuj, por nga krau tjetër do bëni pak pushim për të shijuar shtëpin tuaj dhe për të sistemuar mendimet. Binjakët. Është momenti për treguar aftësi tuaj në komunikim, një artikull interesant do t'ju jap një shansë entuziaste. Nëse ju ofrohet një punë si mësues ose diçka e ngjashme, sigurohuni që ta pranoni. Gafordhja. Një mënyrë e re impresionuese do të jetë për të bërë para rrugës. Nëse doni të bëni një punë më të mirë, shkoa të lëvizni. Pasi të dorëzoni punëdhënësin tuaj në një listë arritjeve që keni bërë gjatë kohës që keni punuar aty, do të jetë më mirë. Luani, dikush është i hetur të ndaj sekretet e tij me ju, por keni kujdes. Më mirë ruani relata profesionale në këtë marrëdhënie. Kur dini shumë për jetën personale të një kolegu, do të jetë më vështirë të punosh me të. Virgjëresha. Vendoseni punën në plan të dytë dhe është mirë që të takoheni me miq dhe takimi me të dashurit ose të afërmi do të jetë një terapi për ju për situatat vështira që keni kaluar apo dhe po vijoni të keni. Peshorja, udhëtimi, lëvizja drejt një qyteti tjetër apo dhe bërja një biznesi në një shtet tjetër do të zgjeroj horizontet tuaj dhe do të jetë gjithmonë një plan bazë për të rritur më shumë planet tuaja për të ardhmen. E kështu vjoj me Akrepin. Një ofertë tundueste pune do të jetë mbushur me emocione edhe pse në fakt do të keni një pozicionim të një tjetër niveli, do të keni shkallët e larta të suksesit. Bëni kujdes me veprimet e nxituara. Shigjetari, ju këshillohet një udhëtim për të idetit edhe pse nuk keni shumë para në llogarinë bankare, do ju duhet të shikoni përsëri veten tuaj. Një grup kulturor apo fetar ose një tjetër organizatë ju bëjë të ndiheni mirë. Bricjapi, blerja e një shtëpi ose rinovimi i një prone do të jetë diçka që do ta bëni shumë shpejt me dashuri. Ju dëshironi një vend të qetë, paksa të tërhequr nga jeta publike. Dhe kështu do të vijë me shenjën tjetër zodiakale që është ujori. Disa çështje të pasdhitura kërkojnë vëmendjen tuaj dhe do të jetë koha që të tërheqni më shumë ndihmë dhe për të patur probleme shëndetësore nuk do të keni kohë për këtë vëmendje. Keni më shumë mundësi për të ecur më shumë përpara, por duhet të keni shumë kujdes për shëndetin. Dhe 12-ta zodiakale Peshqit. Kujdesuni mirë për shëndetin dhe keni qenë gjithmonë një njerëz punëtor, por të shkosh përtej asaj që ju kërkon detyra mund të shkaktoj sëmundje. Bëjeni zakon të delegoni punë të vogla tek të tjerët të vend që të mendoni se të lehtësoni kolegët, do të keni më shumë bardhë shëndetësore tek vetja juaj.